Teleshikues të nderuar, jemi në pjesën e dytë të emisionit Një kafe me mamën, tu pranë meje. Janë dy femra, para se t'i prezentoj se kush janë, javën e kalume mora do kritika, thanë Bigi tha, je tu marrë shumë meshkuj në emision. Kështu që thirr pak femra, të kënaqemi edhe ne, edhe unë plotësova dëshirën e juj, kom thirr këtu pranë vetes time dy super seksi femra shqiptare, kush janë ato? Fjolla Morina dhe Shkenda! Fjolla, Shkenda, mirë se erdhët, kam kënaqësinë që ju kam një kafe me mamën. Besoj se këtë emision do të flasim për shumë gjëra që s'keni fol deri më sot. Qashtu jena nisë dhe na. Qashtu jeni nisë, po, Shkenda, pa cenzura, kështu që të pathëna do t'i thoni këtu. Edhe pse kam shoqe Fjollën, asnjë ekskluzivitet s'më ka dhënë. Së pari, të dëshiroj shumë suksese, paske një emision shumë të mirë, shumë të qëllum. Faleminderit. Fjolla, më thuj, u ktheve nga Amerika, pse nuk qëndrove atje? Po, nuk shkova për me qëndru atje, shkova veç me lind, vajzën edhe m'u kthy. Vetëm për lindjen e po. vajzës, për të bë letrat vajzës? Po, pasaportën. Po, thuje mi çikë si hype në tetin muj aeroplani që kështë deri atje? E, si po, në me pat, s'ka. Rrezikova pak, është e vërteta, ja. Po, ja dola. është e ndalume, po. është e ndalume, s'munesh me hypën. Po, unë ja dola, s'um nali kërkush, shkova, okej, kejt në rregull, mrriva shnosh e mirë, e kryva lindjen edhe u ktheva. Edhe u ktheve, po. Bravo. Shkenda të vjen inat që Fjolla është bo nonë, ti e unë... Na, netëm, kufi sa ka në merë më duket. A në që po pret një mojo? Se di, une te Fjolla po më vjen shumë shpesh me shku edhe sa herë pe shof me qikë në dorë edhe pe shof që Fjolla qaq shumë po knaqet me atë qikë, tash a kom nisë për një me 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 mendu edhe une. Me bo një, a? Po, vëlla gjysa e shoqeve më dojë që është. Kur e mendon veten si nonë? Kur e mendoj, nuk e di, nashta njëherë hiç s'e mendoj veten si nonë. Vetëm kur e sheh Fjollën tu lujt me çikën, atëherë e mendon. Ato momente muna me mendu, njëherë nuk kisha mujt me mendu veten si nonë. Nuk kishe mendu. Fjolla, flasim pak për çikën. Po. Si e ka emrin? Emrin e ka Allaja, ja ka ngjit vllavi emnin. Çfarë do me thonë e ka emri Allaja? Dhuratë e Zotit, është arabisht. Është emni i parë në Kuran, që shkrun Allaja, edhe vllavi ka vendos me ja vnu, edhe më ka pëlqy si emën, ja kena lu. Fjolla e di që të kam shoqe, edhe e di që më ke thanë, mos të hy fort në detaje në emision, po unë këtë rast të kam si i gjithë mysafir që i kam, këtu e kam rolin e gazetares, dhe të hulumtoj, edhe patjetër e kam të të ngacmoj. Unë do të pys një pyetje direkte kush është babai i vajzës tande? Po mendoj që ato që kanë shkrujt tonë kohën, ai është babai i vajzës, se s'kisha dasht shumë me fol për rreth kësaj ngjarje, se është diçka private. Vajzën e kam unë, Po mendoj kujdesna unë veç vetë për vajzën. Ça ndodhi, Fjolla, kur u ndajtët nga personi? Po, unë e vendosa, nuk, po mendoj, unë nuk vendosa, po lidhja jonë, po mendoj, u shkëput momentin kur isha unë shtazane, edhe unë e vendosa me majtë fëmin, vetë. Ai nuk donte që ti ta mbash fëmin ta? Ai nuk ka dash me majtë fëmin, edhe unë e kom vendos vetë, edhe s'kom dasht me, kom dasht që fëmija me lind, Edhe unë jam babë dhe Është një dhunti e Zotit, një krijesë e Zotit edhe po. ti ta ndalësh me... Është e vërtet, po. Kjo meriton një duartrokitje, ja? Po, domethënë, ti derisa ishe shtatzane, ishe i, i ndam nga babai i po, fëmijës tande. Gjithë kohën, po, po, është e vërtet. Tërë kohën, po e ke mendu mirë ti këtë gjë se për ta pru një fëmijë në këtë jetë, Është përgjegjësi e madhe. Është përgjegjësi e madhe, është vështirësi të mëdhaja, ai fëmija do të rritet, do të kërkon hesape, do të pyet rreth babait vet. Je e pregatitur për gjithë këto gjana? Unë jam e pregatitur se ma s'pari fëmija rritet kur i kushton kujdes të madh edhe dashni kur t'i jepe. Unë ja jepi dyjat fëmijës tem edhe nuk ka çka m'i munguaj asnjëherë. Bravo! Shkenda, po ti sa ke lansu videoklipin tënd të fundit? Flasim pak për videoklipin? Ne po ashtu edhe do ta ndjekim videoklipin. Po. Okej, unë atëherë tash kom hy në labelin On Records, Zap and Chris. Videoklipin e kom bo tek Max Production. Kështu që unë pres që ma mirë është me shiku ata vetë me, me kritiku ose, ose me lavdu. Atëherë, jeni gati ta ndjekim videoklipin e Shkendës? Ne ta pim ka një fyt kafe. Ndjekim videoklipin. Shpresoj se ju pëlqeu klipi, Shkenda si gjithmonë seksi. Të dyja i kemi super seksi, kështu që gjokset. Mashallah më mo... super seksi. Mashallah më motra po i mçel që t'i mlojshit pak. Që jeni culla kap kështu? Ku jeni nis? Për që ata i kam. Për që ata i kija? Po. Qatë punë. A unë një esnafe, jo mbo sot, jo mlu. Publiku knaq, a? A të ka kam zemra ty, a? Msheli sytë, që ju bonët më rëdjem. Msheli sytë se tutesh natën. A e një të që ta msheli sytë se tutesh natën. Valla s'tuten bëjnë tjetër sen. Fjolla. Po. Ne Fjolla. Që po ki diçka. Ke bë di diçka tre pam videoklipin e Shkendës? Videoklipin e fundit që kom bo sën sën, po. shtatzane që më konë, më një shtatë. Tash jam tu punu për do kangë të reja, po pres me bo një videoklip që tash të ri. Tash... Po. Ke ra në linje me njëherë në vend? Po, me njëherë. Me njëherë, nuk e pate po. probleme? Jo. Po, Shkenda ti e sheh veten edhe si business woman. Business woman, po. Ke qendrën e dobësimit, kur do më dobësojsh mu? Unë e thash para se me hy në emision ti dush patjetër me, me ardhë te une. Ku e ke pikërisht këtë? Në Prishtinë dhe në Gjilan, i kam dy qendrat. Dy qendrat. Po. Atëherë do të vizitojmë, Fjolla do shkojmë? Me kismet e hapëm edhe në Shkup. Po, unë që tash si jam tu dobësu te Shkenda. Ke Shkenda? Po, jo. Okej, atëherë po bëjmë biznesin e zgjerojmë edhe këtu në Shkup e bëjmë po, ose po, në Tetovë. Po. Shofim se njëherë sa të hek unë, a janë veç muhabete, a përnime. Po çfarë aparatura përdorni aty Shkenda? Ato janë si lloj gjimnastike pasive, janë si lloj saunas pa kapsull elektroda, që janë ka të bëjë veç me shkrimin e vijamit, nuk kanë rreze diçka ose unë i quaj tretman për dembela, kështu që Pikërisht që nga për mu. Kush do me hek, kanë, kur po kam naj debat me estetist, me diçka, valla për 5 muj 5 kg. Unë po tham, kush do me hek për 5 muj 5 kg, le të shkojnë te estetistat. Po. E kush do, kush do me hek Brenda 10 ditëve 5 deri në 8 kg është rekord, do me thonë që... Do me thonë me... Me ato aparatura. Me aparaturat e tua mund të heqish prej 5 deri? Deri në 8 kg brenda 10 ditëve. Brenda 10 ditëve. 10 ditëve. Kështu që kom thy edhe rekordin evropian për 2 muaj 60 kg. Unë mendoj se ka pat edhe Linda, po një po, farë Linda... Po, po, është e ngjashme? Jo e ngjashmja nuk është. Nuk është, po. do me thënë... Me të njëjtat aparatura është dobësu Linda, po s'e ka pas të ngjashme. Po, ndëgjova një intervistë, Shkenda, A je sponsorush ti, a jo? Jo, s'jam. S'je? Kush ta ka çelë këtë? Po tash, njerëzit tu marrë parasysh na që po qesim gjokse zakonisht, se të po, po që... Po, si nxjerrni gjokset edhe jeni sponsorusha. Na thojnë, mendojnë po. që jemi sponsorusha, kështu që unë bash kom dasht, nuk kam dasht me hapë këtë temë hiç, se kanë keqkuptu. Ke thënë se sponsoru është Angela Pelisteri, po, apo? Jo, Martini. A, Martini, Angela Martini. Kush e ka kuptu, unë kom dasht me thonë që nuk thojnë veç për mu për sponzora, thojnë për Angelën, thojnë për Bleunën, thojnë për krejt, thojnë, i kanë sponzorat. Po. Do me thonë, ajo ka qenë tema që nuk janë veç për mu që gojliga që flasin. Po. E, e qaq keq e kanë keqkuptu, sa që më ka ardhë keq për Angelën që paska thonë Shkenda atë, unë s'kom thonë direkt atë. Një zot e di Angela se inati e ka Shkendën. Jo, e kështu që e kanë keqkuptu, kështu që thojnë për shumë, thojnë që, do me thonë shumë tjera, thojnë, thojnë për Fjollën sponsorusha për ty kom ni. Edhe për mu keni? Je shumë keq. Je shumë keq. E kështu që gojligat mujnë me thonë edhe unë kom gabu nashta që e kom përmend. Nuk kom e pas një sponsorusha i kishë dhe një Ferrarin. Sa mirë, tha. A kjo i kishë pre, por. Po, po dhe. Nga veç unë kur ta kapi një sponsor. Po. Harroni ju, harroni që juve, ju del në një. Kështu që gjokset e juja, kurgjo s'janë me bo me i qitun të mijat. Edhe gjokset e juja janë duken falso. Jo, vëlla të mija, ti kam i kom pagu me pare. E, falsa, kur të do me thonë, ju i kini fry. Jo. Mu mi ka fry, lumi Allah. Edhe që i kom fry, edhe që i kom fry paguar me pare ato, të mija tja. Fjolla, me që jemi këtu te gjokset, je e para që ke fol haptas për operacionet edhe për... Po, te emisioni atë më duket. Po, në te Arjan Çani, ke qenë si më duket, pastaj ke unë. Nuk më kujtohet, po sido qoftë, a ke unë apo diku tjetër, ke qenë e para që ke thy tabu me këto biseda. Po. Gjithë i kanë bë, shumë mirë e dim se gjithë i bëjnë, i preferojnë këto po. operacione, po ti ke qenë e para që ke dalë edhe ke pranu, po i kam bë gjokset e mia, me paret e mia kom pagujt i kam bë. Po. Më thuj ça ke bë tjetër pos gjokset? Hiç kurgjo tjetër. Buzat? Jo, kur t'i bëj, menjëherë tregoj, a i kena bo bashkë. Ma ti ko kjo pun para 7 vjetë, tash dhe më ka e ka. Harru Ka harru e në tha Para 7 vjetë i ka kjo pun, bre, për qaj të thonë, ka ra ato. Unë u bona si travestit, kjo në halë, u hojtëm ka shkatërrimi. A po të kujto. Një të vesh me buzë, po që Vesh me buzë. Mollzat, a i ka bo Fjolla? Jo, mami i ka mollzat një. Pa, unë e di, pa e ka pa tjetër të po, të po. Shkenda ti që ke po pos gjoksit. Se gjoksi po doket. Kurgjo s'kom bo pos gjoksit edhe une. Jo, s'i kom bo. Krejt menojnë që i kom bo, po s'i kom bo buzet. Bombe! Të thonë me pasha zotin s'i kom bo buzet. E shta kurva mos bë më blemë, më se ki mu shtremu. A më krejt menojnë që i kom bo, po s'i kom bo. Ki mu shtremu, oj qikë se i ke bo. Kur bombe. A i ke bo, a? Krejt, kjo që kjo më ka shoqi që 10 vjet njerë, nuk buzet, si, ftyrën e s'kom qef me prek. Po. Okej, gjoksin e kom bo se nuk kom pas gjoks. Po të pasmet? A, jo, ushtroj shumë, edhe kështu që jo, jo. I ke nga aparatet e tua. Nga natyra. Nga natyra. Po i kam edhe aparate që t'i ngritin vithet. Më thoni, sa jeni pro operacioneve estetike? Çka sa jam? Pro për operacionet estetike, sa jeni... Për me i bo. Po, për me i bo. Unë me thonë drejtën, kush e ka... Unë ka njerë thamë që se ki hundën e shtrem, shko bre drejtoje, se s'është kurgjo, a pe din. A din nuk është, tash na kanë ardhë mundësit mi bo krejt edhe, edhe ka shumë... Është punë qefi, është punë luksi, kështu që është punë nuk është që zotit nuk është për zor, po, nuk është për zor, për qef, kështu që edhe unë kisha thonë njëjtën, kur ma mirë hin për qef. Fjolla, ti njëherë i kishe molla. Po. Tani i ke bostan. Po, për së dyti kam ndryshe. I ke më ndryshe. Mendon t'i frysh më shumë? Jo. Po, ju dyja jeni shumë... Do të m'ja majtë tonë tani, me bo me fry edhe një. Ju dyja shumë po më dokeni dyshimta. Se. Që po rrina të nguam bashka. Si mendoni ju publiku, apo? Tërë kohës janë bashkë, tërë kohës foto publikojnë po bashkë. Tash krejt, a ke pa, krejt po flasin, jo ajo shkoj me ato, jo me ato, jo me ato, ka ma mirë se me dalë me Fjolla Morinën, se ma mirë. Do me thonë jeni lesbike, ha? Oh! Vetëm një sekond, një sekond. Jeni lesbike. Dëshmojeni. Apo thu ti që jena. Dëshmojeni. Ta lutë. Drejtoria, ju lutem ndromani terminin e emisionit, mbas orës 12. Të lutem, të lutem drejtoria, ndromani, rezil m'bo në këtë mysafir. Krejt vin këtu qaraveshen, unë jam bo ma e urta, këto kush vjen këtu tranohen krejt. E pranoni lidhjen tuj? Po, e po, e pranoni. Do me thonë, e zbulova, babai i fëmijës Fjollës është Shkenda! E zbulu më në fund, u përfol, u përfol, edhe do me thonë Shkenda ti je babai i fëmijës. Jo, be na jena, jena shumë shoqe të mira, kalojna kohën shumë bashkë. Kështu që ka njëherë puthen, po s'ka lidhje. Ka njëherë puthen edhe, po dhe ka njëherë shto. Ka njëherë më sha, herë shami, herë herë puthmi. Fjollën ti e shoqe edhe mos mu përla, nuk është e mundshme. Është e pamundur, po. mirë e ki, kështu që mirë. E njof, e njof, shumë mirë, e njof. Fjolla, ça ke me Tunën? Jo, vëlloj, s'kom kurgjo. Kurgjo? Ça ishin në... Regjia fotot, ku janë regjia fotot të lutem, prapavi, fotot. Nejse, do të na vinë fotot në vazhdim, po u përfol... Palo Zogun, që ishte? Ah, jo, kurgjo, veç... Qa është kjo? Kjo është një foto e jemja pa leje Zogun. Barja madhe. Mhm. Barja madhe. Ose PLP. PLP, ha? Po. Ke di dhe një mosmarrëveshje me Tunën? Jo, jo, s'kam kurgjo. Apo mundove për ta bësh për marketing? Jo, nuk është puna për marketing, po në qatë kohën kur ajo boni një po menej e, e boni qato zogu, zogu tri herë dhe u bo bajat edhe kejt, po menej kolegë mes veti folshin a u bo bajat, u bo bajat, asnjë s'del kemi thonën pa leje ma se na ke lodhë, se s'disha, ja nisa me dyshu, s'disha e kam edhe në, a, veç ajo e ka, a, qa pe di o vlla, thosha e kena na kejt femnat. E, mas mina, ja bona që ti pa leje zogun. Po, Tuna a ta ktheu përgjigjen? Po, ajo... Apo ndeti në heshtje? Nuk është... I ka, i ka qitë do, do, do muhabete, do sene, qështu, na për Instagrama, na për këse, po në fort s'e kom gajle, se ajo me mu me dol, diçka për meje, e din ajo mirë që s'del aty. S'del. Me mu. E lome. E harroj. Që kjo tjetra, po ti që ki? E lome edhe kja me një. A the ma herët që jena? A është puna e xhelozisë këtu? Për çka për xhelozi? Jo, pse s'është puna për xhelozi, se Foli me ndigjojmë Tuna është një ndër këngëtaret më të suksesshme dhe dhe të me ia dhanë dorën. Xhelozia, ngom, nuk është puna të xhelozia. Thuje ti pra ti që nuk u bo bajate. Hajde. Unë unë nuk flas, unë nuk komentoj. Unë gjithë i përuroj një këngëtare për shembull e cila punon. Tuna mund të jetë ajo e cila punon tërë kohës edhe ka inat ndaj punës vet. I përkushtohet plotësisht edhe mundohet që të jetë gjithmonë in. Kështu që besoj se aty s'ka të bëhet keq e bën jo, jo, për karrierën e vet. Ajo ka gju e para te konga, ka dalë. Çka ka gjujt? A ka bërë një kangë direkt ty? Direkt mu? Jo, çka po don ti ashiqare po do me ta bo kongën a? Ajo ka gju. Te cila kangë ka gju? Te konga e fundit. Te... Te tri herë, zogu, zogu, zogu edhe tretën herë. Gjujti, ajo e para. Unë s'gjujta e para. Ti e dytë e gjujte. Ajo kolege të ka thonë. Ne kemi Tunën këtu, Fjolla. S'ka lidhje, le t'vjen. Le t'vjen lirisht, ti e din që s'e kam unë atë problem. Para me ndo tash ta shtim këtu Tunën edhe fesat i madh. Po dhe, jo, jo, s'kam kurgjo kundër sajna, jo, vallaj. U po, shkuaj. Personalisht ke, apo vetëm... Jo, jo, s'kam kurgjo e që. Po ti që kemi me Tunën? Jo, unë me Tunën sen. As kjo s'ka kurgjo. Fakt, unë i të mirë me këto gjana. Nuk pëlqen? Jam shumë diqysh. Pëlqen, nuk pëlqen. Si thujnë, hakin, qa ke o fjala popullore? Nuk është për aty, se secili e ka atë vetën, po, hakun mos ja ha, a më kupton, shaje, bone, diçka ishte, ama, po, hakun mos ja ha, për punën që e bën. Si këngëtare, si e vlerëson ti Tunën? Jo, mu, Tuna më pëlqen shumë, ka një stil të mirë edhe kënon mirë, Fjolla për fjolla, ka me të ka. Ja, jo, jo, nuk e kam unë për atë si këngëtare, Për punën e vet, i po Ja, po kupton që ja kam inati dikojna, ose xhelozoj dikon, ose, a po kupton, nuk jam asi njeri. Edhe më njohin edhe njerëzit tjerë pak a shumë që më njohin s'jam, nuk e, nuk e kam qatë botë që e xhelozoj dikon. Po u kon momenti që aty po menoj që ajo ka gjujt me fjalë dhe mu që ajo më ka vra që asnjëra nuk... Edhe krisi fesati aty. Po, që ajo u konë, kurgjë tjetër, edhe ka shku ai sen mos... S'kam kurgjë të bëj me atë çështje. Sa s'ka Fjollën e kam gangstere, të dashur miq. E kam gangstere, edhe kur rrinë këtu kur fol. Po duhet më konë që Po ti, a ki me naj këndë? Edhe kjo ka pak që tash me do që... Me kënë ka? Fjolla, kallzon pash zoti, me ka? Jo. Jo, me ka? Le muzën të kallzoj, me do që aty pisillën o kolla. Shkenda, po ti ke hasëmllëk me naj kë, jo? Jo, unë e mirë, jam në rregull. Mirë, s'kena kështu. Se po rren, bre. Unë nuk muna me pas keq. Kjo veç me mu e ka mirë. Do me thonë me kërka s'e ka mirë, ja? Me mirë, po, mas mirë të e kam veç me Fjollën, me këtë tjerat e kam, haj, për shembull. Kështu si e keni zakon gjithë, ke kur që kërja? O, qa u bëna e mirë, krena, krena, jo, bre, kështu zbër pak të gazit me folë. Nese, këtu gazitin krejt s'ka lidhje. Pip. Pip, piket me pip e kemi. Mm, Fjolla, i ke klipet Të shtrejta. Po. Kush po t'i financon? Veç vetë. Që këtë gjyks. Gjyksin e ki, mashallah. A e ke dhe buxhetin se e ke gjyksin? Ma shumë. Gjithë i kom pas, renet. Gjithë i ke pas. Po. Po ku e merr gjithë atë pasuri Fjolla? Po, mas pari e kom trashigu pi familjes, Po. pika e parë pi babit. Masnena kom punu vetë, derisa e kom rrit atë to që kom dasht. Masnena kom punu me koncerte, me mramje, me këto sene edhe. Kam. Fjolla, për pos muzikës, do në kesh dhe një biznes? Po, po menoj që tashti me pas një biznes. Si shkenda? Se s'po Jo, boni ortake? Po, po du me... Sherri, kryt një jave, copa Tjetër, bohen. po, bashkë me një biznes. Pi marrën e sonë Diçka të paret tjetër po jam të dalë, menu. Qështu ja bën kjo? Po, Të ti marr merr pazarin. Unë e di që, po, pare, dhe me merr pazarin, as janë se ha, ka puna, që s'ka. Hajtë zemër se bon. Hajtë zemër se bon. Diçka tjetër po menoj me hap, të shoh. Po? Po, një biznes. Po, Shkenda, sa mendon që je këngëtare? Sa mendoj? Po. Unë e tash veç sa kom fillu, në hala s'po mendoj që jam tamam këngëtare. Bravo, përgjigje e bukur. Edhe shumë e real. Tash ta shohëm. Qa ju, qa të shtyri të bëhesh këngëtare? Po, unë, a i din ato forat, pes jam kone e vogël. E ke pa qef muzikën. Po, me thënë drejtën, nashta u Pëlqen lodha. fama? Ë, mos më pëlqen fama, më pëlqen fama, më pëlqen njerëzit, më pëlqen me pas punë me shumë njerëz, më pëlqen jeta natës, kështu që unë e mendoj që një këngëtare i ka krejt që to. U lodha tu shku në shkollë big, tu shku tu shku tu studiu fakulteta, e tu qel puna, e tu marr kredia, e tu qel biznise, e qel ato, u lodha, thasha bën veç kësaj radhe unë veç me veten më mirë. Kështu që kjo ka qenë. Kjo ka qenë dëshira për muzikë, Po, po të ka po. thënë dikush se pse po merresh me këtë punë? Me thënë drejtën, kenë ka thënë pse s'po merresh. Ma shumë njerëzit më kanë shti me me bo kangë, pse shken, qysh ti mos me knu, dy qysh. A din, se i ki mundësinë se edhe është biz... Sa din Kush e të këndosh kupton, Shkenda live? Kush e mendon ato me Që thënë kjo drejtën, live? kum... Unë s'e kom kap mikro, unë nuk kom këndu live, unë hala s'kom shku as në koncert, jam, jam tu ushtru me knu live, Hala gjatë s'ka gjithë nisë kohës shkuna po për ushtroj që koncerte. me, do me thonë, hala nuk po du me, me nuk du une me, me shku në për koncerte me, s'po di qysh me thonë, pa pas repertoar shtemin. Po. Unë nuk e kam për Sa këngë i ke bukë gjithsej Shkenda? Kështu që unë deri tash i kam një 4 këngë, a 5, se nuk e di sakt. Ma herët i kom bo, kur i kom pas 17 vjet i kom bo 2 këngë që më kanë shku shumë mirë. Po. Mandej Unë mas mendoj se kom qenë me ty në Top Fest. në Top Fest ka qenë, Po. do me thonë edhe ajo kënga, aty i kom pas 17 vjet. Dik, Po. do me thonë ka kalu a 16, jam konë shumë shumë fëmijë edhe Tash je bo e madhe. po tash Sa kishe vjet i jam ke? rrit, tash ti gati 25 edhe pak. Shumë e madhe. ka- Edhe pak 24. Lirisht. Publiku sa herë që të merr bën duartrokitje tutet që tash më këshyr një herë mu fytyrë mua me bo as me bo. Kur doni ju mund të bëni duartrokitje, kështu që mos u tutni prej meje. Ë, sa këngë the i ke gjithsej? 5 më duket. Pesë i ke. Duna me një. Do të thënë duhet ta zgjerosh. Fjolla arriti kulminacionin me një këngë dhe shkonte në koncerte. Po. Po jo mos thuj po, se s'është po, se ti ke pa dy albume. Po, nejse do e kom pas këngë tjera, po suksesin më të madhin që arrita me këngën FB. FB. Po. Edhe koncerte këndojshe vetëm këtë këngë unë se e di. Ë, jo, i kom, e kom bo edhe tymin, jena Po. bo tym, edhe me katër këngë kom shku në Pse koncerte. Fjolla nuk e ke këndu, unë e njoh gjatë kohë edhe di se ti ke pat përplot këngë të mira, ke pat me kompozitor ndryshëm, me tekstshkrues Se- tepër të mirë. me- Se jam konë, ë, kur fillova me punu me Three Dots, Po. edhe u Ta bora- ndalun që ti këndosh këngë të vjetra? Po, edhe demek ma mirë për mu me fillu prej kangës FB. Ata do ishin mu konë që ashtu edhe kom lonë qatë mënyrë. Po, deri ku ë, kontrata zgjati me... Një vjet e gjysë ë, kom Nuk je punu më me me ta. ato? Jo, nuk punoj më. Pse prishet marrëdhëniet? Haxhuzllëk i madh. Haxhuzllëk i madh. Ë, nuk është puna që e prisha, po ë, Flori ish po menoj ai që ë, punojke për këngë të veta, punojke për këngë të Elvanës, edhe unë do isha me punu ma, ma shumë, ë, me nxjerr këngë ma shpesh, edhe mas nena që ajo ishte koha, koha shumë e gjatë kur me punu, ai, me punu këngë mu. Mas ne i nisa vetë. Ja nise vetë. Po. Qëtash me cilin producent bashkëpuno? Me qëtash me krejt punoj. Me krejt. Krejt producent. Fjolla, sikur të kthehej koha prapa, çfarë do kishe fshi nga jeta jote? Kurgjo. Shkenda? Nashta s'e di ça kisha fshi. Nuk e di. Se jam shumë mirë. Po si e keni jetën private? Kërsh. Kërsh, a? Fjolla kërsh, a s'ka lujtë, kush o po, puna? Mi u thonë krejt dhe krejt, krejt vipat e kanë kërsh, more, veç fshitën, që të kështë na jena mira, si, ne, si na s'ka hiç. A, nuk ka naj djalë? Që janë ato lulet kohën e fundit që api qetë nëpër Instagram? Jo, Ku je veç- konë, do shëtitje, do gjona, qelu! Ku je konë edhe te, a ke në Bruksel edhe te mas meje, që Une- puna atje, me kon ke. Unë në Bruksel isha koncert pa, ta kom knu, ku i përshëndes e i faleminderoj shumë për mikpritjen në, në Bruksel, me të vërtet kom kalu shumë mirë. Do të shitemi për uh, kohë shkurt sërisht. Tër? Fjolla, kallzomi kush t'i ka pru ato lulet? O, lulet kanë të hotelit, të i zemër. A veç kot e ke bo? Po, dhe veç kot, veç kot e bona edhe të naj menojshin që ka, ka fillu diçka e re. A po, qa bëne ti në Bruksel? Unë Shkove- isha e kam, hallat i kam në Bruksel, Shkove në vizitë. po shkova në vizitë, edhe shkova pak në Paris, mirë që s'u më nxuni që e të lëvia. Mu më nxoni, Po, mu më nxoni, bile një natë nuk na u mbajt në Bruksel për shkak rastit. Po ti Shkenda, Me, me thënë, unë e s'kam qef me folë për këtë temë, kështu që a ki frajer? s'kallzoj. Kallzomaj. E kam tinza një. Tinza e ki, tinza ke ti kena, e unë shtati kom tinza. Fol moj? A ki S'po do me frajer? fol. S'po do me folë. A mirë thuj se të kallzoj. Amani, veç kallzo, a ki frajer ajo? E unë mos ja kallzo. Vetëm çfarë mëre të mu ti A qa ka- për vetë. Okej, a ka frajer? Më se vetë këto, vetëm mu për A dhe kjo kërsh, katastrofa. kërsh edhe kjo që Ja, ja. Ti ke se- s'është Qysh ja qef, kërkush po ju merr ka ju. Heq, heq. Oh, oh, oh. Kam frajer. Oh, kam frajer! E, U mendu Shkenda, u mendu, a me kallzu, a mos me kallzu, a me kallzu, a mos me kallzu, në fund, ndeti, ndeti, masi unë e... A din Tash se e i ron, pesë tjetër. i ron men ka, i shkoj menja, ka thonë u myt frajeri pse se kallzu. Para më be. Kur da. Ah, do me thonë, ajo ishte. Mos haje daja kur del pi këtu. Po. Kështu që Freri ku shkon ke shtëpia, oh, ti tha e kot me të shtu ty fansa Po, ta. E më vllau një shpull zhak. Unë e veç hajtë të bëj ma interesant. Fjolla, sa jemi ke dajaki, më kujto diçka tjetër. Sa e fortë. Fjolla, çka ka ndodhur në qendrën tregtare, ke pësu lëndime, Jo, s'kom pësu lëndime, fati. Ë, je rahur, Nuk jam rahur, se jam konë me vajzën. po çka ka ndodhur? Po, ka ndodhë mos marrëveshje, ë, po menoj, i ka ra si atë sulmim, ajo që kam bo ndaj meje, edhe kom qenë me mamin edhe me vajzën, jem një shumë keq mas pari që kom qëllu edhe me vajzën edhe me mamin, se t'isha vetë, e kisha di që kisha bo. Çka kishe bo? Karate, A a? vde, po, Po. ë, Fjolla azgane, në rujë. Jean-Claude Van Damme 1, Fjolla 2. ama po, po, fati që nuk ndodhi diçka më e madhe, që ajo. Tash rasti është polici, ë, po pres gjykata me ndërmarr diçka, që ajo. Po tregom a prinksiratesh ti? Apo prinksiratesh? Jo. S'po prinksiratesh. Valla je prinksirat shumë mirë. E ndjekim. Jolla. Alo, Mirdita. Ua, Mirdita. Po. Si je, hajni mirë? Po. Bek- Faleminderit. Bekimi nga Kërçova. Doshta të Finksirati për një koncert, më thonë, për në këtu në Kërçovë. Doshta me di. Kërçovë, Po. Për me fistikin e vetë kemë datën 28 ikin në dhjetor. me qa? 28 ikin në dhjetor. Në më thonë tash edhe 25 ditë. 22. Po. 20, 22 vjetë. po. Aha, qëfar klabi është sa veta i nxera? Jo vetëm koncert, koncert, do të thonë koncert për me Finksirat për këtë ikin vetë kemë në Kumanov, plazën e Trimave, për me Finksiratën të ikin vetë kemë. Qysh, Për me pala, vëllë, Finksiratën nuk vetë po ma kemë. ka dore. Ma dhe. Ma ka dale, okej, Fjolla po foli ma ka dale për Fisnikin i vetë për në lagjen e trimave dhe pa të në koncert. Dhe më thonë, kam me konë prezent për Fisnikin i vetë në 21 të klabit. Edhe më thonë, ju, në qoftë se jeni të lirë, dhe më thonë, me, me për Çfarë çfarë programi s'po të kuptoj? Koncert, do të thonë për Mistikin vetë këtë lagjen e trimave, domethënë. Në Kumanovës. Ku është ai koncert? Në cilën vend? Në Kumanovë. Në Kumanovë, po. Po, po mirë. Po, do të thonë diskoteka çfarë? Jo, është koncert i hapur jashtë. Po? A, jashtë. Po e disha se për Mistikin për Mistikin vetë këtë atë në 21-shin. Edhe në thonë që do të thonë... Urdhno? Me knu dikush tjetër a veç une? S'po të ni. A ka me knu dikush tjetër a veç une? Po, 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 po. Blero është Sinani edhe ky uh, Shpati. Domethënë për me pri siratën krejt bashkë. Aha, unë e ndoll, unë e kam Po? Shkoj me knu. S'ka lidhje për për po, parat, për çmimin edhe ka parin nëse je tash në ku je bash momentin. Unë tash për Prishtinë jam jam ka nisna, domethënë për Mistikin vetë këtë për aty në shop. Edhe me taku me Bleron, për atë arsye. Edhe për Mistikin vetë këtë çmimin, domethënë s'ka lidhje. Super, hajtë sa masi, kur dështë këtë këto, do ma një telefon dhe flasëm. Po, a, a je, domethënë, Mistikin në atona, po? A çka mikin vetë këtë për... Po, domethënë, çka mikin për këtë Kërçovës, u marrë, mas koncertit, domethënë, darsëm, dy konga të kënash vetë. Vetëm dy kongë, domethënë, për... Në, në Kumanovë, njëjtin vend, domethënë, mas koncertit, shkojsh, domethënë, si te ai ky menaxheri, domethënë, i kësaj, çka atë e bo, domethënë, këta koncertin, ka dëshirë për Mistikin dhe këtë për djalin. Për po, dasëm. edhe në një si thonë. Domethënë, çfarë çmimi, domethënë, mund të bo për ato dy konga, domethënë, vetëm kështu si misafir speciale, domethënë, edhe vetëm për, për, sa për vizitrat. Po, A dhe u bu hajt, pra, kur të është Prishtinë, s'ka problem. A ke me konë, domethënë, për, si kemi për, për një orë, një orë e gjysë? Po, po, unë këto jam, unë. E po, e po, atëherë, vetëm dosha me drejt, ajo çmimi ke, apo? Data është e lirë, krejt? Datën me 22 kam të lirë. Domethënë, domethënë edhe Mistikin e vetë këtë për nda, aty te ajo koncertin për në Kumanovë, vetëm se dosha me ditë në sa zikin, domethënë orën, për me mri, domethënë aty, domethënë që mas dasmës, kur me si siratin vetë këtë, për me mishmiratë, domethënë atë sislatorat, ato federfugat, ato pjesë krejt çka bëhen, domethënë ato bosh pumpa dhe shken ato nër, nër ato sena çka rrinë, apo kupton? A mundet ajo me ndodhë? A një dhe okej, po. Jo, a mundet me ndodhë, ajo dosha me ditë? Urdhno? A mundet me ndodhë, domethënë ajo për Mistikin vetë këtë, dasmët për stjajkin, koncertin, bosh pumpat, sislatorat, federfugat, ato pjesë, ato pjesë, domethënë, kanë pjesë e koncertit. Vllaja, unë në dasma, nuk më ka ra me knu kurrë. Jo, jo, jo në dasmë, domethënë, në koncert kemi knu. Për Mistikin i vetë, për në dasmë, vetëm dy kongë. Kështu si pas, domethënë, si si keni vetë, si në dasmë. Federfugat, sislatorat, bosh pumpat, rezervumat. Po të është të po marrë telefon dhe folja. A për Mistikin vetë këtë për në dasmë? Edhe mbyllon. Kur të vesh në Prishtinë, tash do ma një telefon, okay. pas kemi taku edhe me Blerën, takohemi okay. edhe na edhe kjo. Po, ashtu ashtu kam takim me Blerën tash. A për Mistikin vetë këtë n'darsëm? Për Mistikën? Që? Për Mistikin vetë këtë çikën n'darsëm? Për Mistikin vetë këtë n'darsëm? Për Mistikin vetë këtë n'darsëm? Për Mistikin vetë këtë n'darsëm? N'darsëm, unë. Për Mistikin vetë këtë n'darsëm, domethënë për trap. A ka mundësi ajo? Për Mistikin vetë këtë n'darsëm. Fjolla, pëlqeu shaka e vogël? Shumë interesant, po, veç ti di me bo këto sene. Shkenda, ça të kish thonë Fjolla aty? Po shkoj me knu në Tetovë, a? Zemër, tha, jo, i femër, tha, ashtu ditë ta ku me shku ta në Tetovë, tha, ku me knu, tha, shani femër, më mirë. Të të fryte me kom koncerte, une. I femër, jo, zemrën, s'fryet kjo, jo. Qika, unë ju faleminderit shumë, se ne po afrohemi në fund të pjesës së dytë emisionit. Ju faleminderit shumë që ishit shumë sinqerta edhe folët pa doreza. Jeni një njëshe, kështu që gjithmonë E keni derën hapun te një kafe me mamën, keni diçka për shtu për në fund? Faleminderit shumë për ftesën, je shumë e mirë, e ke qëllu një emision shumë, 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 shumë nice, të dëshirojna suksese. Faleminderit, unë po, para se ta përfundojmë. Me të falenderu, bre, po, Okej, do falenderohesh, po unë du të bëj një përshëndetje për Ledianën. Po. Lediana të dua edhe të puth shumë, Lediana është vajza e parë e Fjollës. Po. Ledi të duam shumë, a? Mua. Urdhno Shkenda? Kështu që faleminderit që më ke thirrë. Unë jam kënaqë. Jo faleminderit, po duhet me m'bo tretmane, mu me më dobësu, më thuj faleminderit. S'kom korruptu, pse të kom thirrë këtu? Nga sot po them që ti mundesh me ardhë te unë në tretman, e ki dhuratë prej meje, edhe inshallah po bojna diçka para mas. E atëherë këshyrim sponsorush, kush është unë a ju? Edhe shumë. Atëherë shoj shajes me kur të bona unë Filis. Atëherë unë du ta mbyll këtë emisionin, do të shkëputena për me publicitet, po derisa shkëputena, DJ jepi një muzikë, i kom dy femra të bukura, këtu me një kërcim bukur, a? Hajde! Ku e kalla? Thonë se kush din mi kcy mirë Din mi bo edhe sene tjera mirë Thonë se kush nuk din me kcy Shumë sene s'din mi kry Thonë se ti din mirë, shumë mirë me bo S'e di, t'ka dalë zoni Por nashta s'bën kurgjo A don me ma thy A don me ta thy Me ty e ka me ty Okej Ngom që po të thom Fucking a bitch! Fucking a bitch! Fucking a bitch! Fucking a bitch Shumë trupin e mirë e ki Kur po fol s'po muj me t'ni A bon me t'pa e me u knaq Tu kcy fort e vetëm kaq Thonë se ti din mirë, shumë mirë me bo S'e di, t'ka dalë zoni, por nashta s'bën kurgjo A don me ma thy, a don me ta thy Me ty e ka me ty Okej.